zou voor de toevallig, ik word al roepen met terug. E jemi këthy në Shkodra në Lesh për të shqit. Me vete fationi kishe 2.600.000. Se Aleksandri sa është vetëm sa në... në Laç sa... se nuk gjithet fationi sa. Kam frikë se mund të ketë mërë në njëri për lekët se ka pas me vete. Shumë pëse mos e kanë edhur në më të një lumë. Për e botë të dhejtë shumë një mjë e thotë, së problemi legës e të këtikën. Vitë shumë i shpitë. Vitë shumë i shpitë, thotë. Aje ka va për dy lekë. Mirëmbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko. Sonte, do jemi së bashku për një histori, për një ngjarje të ndodhur me datën 29 prill të vitit 2018. Në atë kohë, dy shok, Fation Fejzillari dhe Aleksandër Fadili, nisen nga qyteti i Peqinit drejt Shkodrës, Lezhës dhe Kurbinit për të shitur perde. Një histori e cila u bë publike fillimisht në webin e televizionit Klan. Në atë kohë, unë kam intervistuar Aleksandër Fadilin dhe prindërit e Fation Fejzillarit, një udhëtim treditor i cili ishte fatal për Fation Fejzillarin, të riun i cili sapo ishte bërë baba. Fation Fejzillari, ende sot që flasim, është i zhdukur, por gjykata e Kurbinit, prokuroria e Kurbinit, kanë arritur të zbulojnë të vërtetën, se çfarë ka ndodhur. Në atë kohë, Aleksandër Fadili, shoku i Fationit, dha një intervistë të zgjeruar, duke dhënë versionin e tij të vërtetës se çfarë kishte ndodhur me shokun e tij. Vetëm pak ditë pas kësaj interviste, e vërteta u zbulua dhe Aleksandër Fadili u arrestua nga policia. Por për të mësuar të gjitha detajet e kësaj historie, ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur, një dokumentar i zgjeruar i cili sjell prova e fakte dhe të dhëna të reja nga kjo histori, dhe sigurisht makinën e krimit, një Volkswagen tip Passat, i cili na u soll dhe na u tregua si makina e Fation Fejzillarit, por pa ditur se në atë moment ne po filmonim makinën në cilën ishte vrarë dhe ishte goditur për vdekje Fation Fejzillari. Ndiqni materialin dhe rikthehemi në studio. Po sonë s'ta bëj dot se po jam tu ik rrugës, jam vërgët i pojë. Pëso fu dhe përty? Pëso fu dhe përty? Nga Peqini, ka arë këtu këtë sërina dhe i kine Shkodër. Ka arë ku këtu? Të shpijime, nga Peqini ka arë me të ku gocën. Tu në Valijes? Po, në Valijes ka arë, ka arë me të ku gocën, ka thënë dhe i kine në Shkodër. Dorit sa ditë, i këshin ma 1 milion sandrin ma, 1 milion fationin. Edhe këshu shitin ato, gjatë gjithë javës, e mora në të përemëti, të është për gocën pra, këshu. Tha, nuk do vitha, do shen shtu në dirë se ka punë, tha, e do vitë e anën. Tha beri në orën 9 të mëngjezit. Më ka prur gjaja Aleksandrit. Edhe më telefonoj. Halo, ty shu gëdhit mirë, ku është Fationi? O me tonë, thash, qunë ishë në Shkodën Lesh, thash me Sandri, nuk e diti, thash, a, mirë, thaj, thash. E mbyll telefon, mori pas 2 minutave. Dhe më tha, merë çik nusën tatë tha në telefon, tha se mos ka shku Fationi tha në Tiranë, tha se mos ka pas gocë pa qefte ka ikë, tha se Aleksandri tha është vetëm tha në Laç tha, se nuk gjitet Fationi tha.
Se pasuaj sa shreti? Po, mora nusën telefon, o e ma, se nuk ka arsa. Ma, nusën ku e kënë tira? Nusën kam të në kamës. Edhe në valijës, mos gënje. O e Selena, sa shëtë keqe mama, sa shka arsë, Fationi këty? Jo, me mamë, sa jo, thune, prej Fationi të visi kemi gosë pa qefësa. Mora, mori gruja pare boq, shkuam direkt në Lac. Atje në Lac, kapëm djalin, Sandrin. Sandri si e shpune, tuk e gjatë sërë. Ka Fationi, dhe ka, e kam kërkur e tërë natën, gjithë natën natën dhe e kam kërkur, edhe nuk më shtu së shkëtë në mjesë, kam denancuar, dhe në mazë 2-3 ore kam denancuar policinë. Makinë, me sa mbaj mend në atë kohë, Aleksandri ka sjellë në ambientet e televizionit Klan. Po. Dhe dha dhe një dëshmisë dhe një alibi të tillë se ai nuk e kishte vrarë, ai e kishte kërkuar dhe na tregonte se si me këtë automjet kishin udhëtuar së bashku nga Peqini, po, në Shkodër, Lezhë dhe më pas në Laç, aty ku kishin humbur gjurmët. Kjo makinë ju është rikthyer juve sot. Në datën 14 janar 14 janar të 2022-shit. Pas rreth 3 vite e gjysëm, apo jo? Po. Kjo makinë, në këtë makinë, duhet të theksojmë, janë gjetur provat e rëndësishme. Gjurmë gjaku të Fation Fezillarit dhe elementë të tjerë të vlefshëm që provonin që Fation Fezillari ishte vrarë në këtë automjet. Apo jo, Gent? Po, e vërtetë. Dhe më pas trupi i tij ishte zhdukur. Edhe ekziston akoma i zhdukur. Kush e zhduku? Kush e vra? Sigurisht për këtë gjë kemi një vendim gjykate. Por më konkretisht, Genta, mund të shpjegosh tani që keni marrë makinën dhe çfarë keni biseduar me prokurorët, me policët, ku janë gjetur konkretisht gjurmët e gjaku? Se kjo makinë motra juaj ka ardhur atëherë dhe Aleksandri na e tregoj nga jashtë, ja shikojnë e makinë dhe i kemi bërë disa pamje, planet shpeta. Me gjithë se ne kishim dyshime që në fillim se Aleksandri ishte i dyshuar dhe në atë intervist ne kemi biseduar bashkë më mbrapa, kemi ndimuar dhe policinë me këtë intervist duke i dhënë indicje se shiko, Aleksandri mund tjetë personi dyshuar sepse nuk po përputheshin të dhënat e ti. Dhe gjuha e trupit e ti ishte e një personi cili nuk po rrëfendet vërtetën. Implikim drejt për drejt në krim ndoshta atëherë nuk mund ta jepni, por diçka ai po fshite. Nuk u hap makina në atë kohë kur na e ka treguar Aleksandri. Jo, nuk e shaf. Tani a mund të vish dhe të më tregosh konkretisht ku janë gjetur gjurmët? Atëherë. Ne futemi për herë të parë në këtë automjet apo jo? Diku në datën 14 janar un kam marr makinën në Laç në pikën e bllokimit te FSHN-ja. Po. Edhe pyetja ime e parë ka qenë në dy persona aty të policisë, të cilët më kanë shpjeguar me detaje që ku është gjendur gjaku. Po. Gjaku është gjendur. Po, ku është? Në sendilin e mbrapshme, gjaku është gjendur këtu. Ku? Në sendilin e mbrapshme, Fudu, në këtë vend. Diku këtu në këtë vend. Është gjendur gjaku në sendilin e parshme, o... Edhe te Celsu kuadri. Ktu ku është gjetur se këtu këto sendiljet nuk kanë qenë, kanë qenë të rregullt në ato që kemi parë. Edhe këto duken shumë mirë. Këto duken shumë mirë, që është marr provë materiale. Jan prerë nga ekspertiza. Po. Po. Tani është gjetur gjaku po, tek Celsi kuadri, tek kuadri i makinës këtu. Po. Këtu. Aha. Është gjetur gjak. Ke pasqyra këtu. Po. Është gjetur gjak, ka pas edhe një kukull të vogël. Po? Te kukla është gjendur gjak. Është gjendur gjak? Është gjendur gjak. Si që shifni, ka dhe shenja që jam marrë... Qa janë këto shenjat? Jam marrë ADN-ja. Këto shenjat nuk kanë qenë makinë shumë. Këto shenjat janë të ADN-s. Një ti nuk e di se di mirë, mos të gjenje nuk e di mirë. Por, e shmarë ekspertizëm edhe të. Gjitha ndjej, si që shifni. Me këte makinë ka marrë Teva Klani.
ka marrë me gjithë zoti Aleksandër Padili në datën 6 maj të 2018-ës. Po këtu në televizionin Klan ku ju kam marrë intervistë, ju keni ardhur së bashku me bashortin tuaj me Aleksandrin dhe me mamën e dhe nënën e Aleksandrit. Po. Deri në atë moment ne nuk e dinim që Aleksandri ishte autori i kësaj ngjarjes apo jo. Po. Se ne e kemi pas këtu. Jemi në ambientet e televizionit Klan. Dhe këtu është makina. Po. Në ambientet e jashme. Po. Nuk e filmuam shumë nga brenda. Ja. Ja. Se se dinim që i ky ishte. Dhe nuk kishte kohë doni tikni dhe kishit me ngut nduket e kishte Aleksandri me. Po. Ditë telefoni, s'ka të fare. Ta një zonjë. Nga telefoni deri mjet. Pas kësaj periudhe. Do doja të pyesja, në këtë makinë u gjetën shumë prova. Po. Ç'a është bër? Pas gjithë gjaku. Makinë. Mrapa sindiles. Bajnë me makinë. Ke kukla. Po. Edhe ke pasyra. Ndërkohë këtu brenda në bagazh janë gjetë dëshërat që dëshohet të jetë vrarë djalja. Po. Megjithëse kanë kaluar 3 vite gjysmë, bën 4 tani në prill, apo jo? Po, 29 prill që unë mbush 4 vjet. Trupin e djalit nuk e dim ku e ke. Ja. Dim kush është autori? Po. Është dënuar. Po. Sa është dënuar? 25 vjet. Por nuk kemi trupin. Ja. Një ngjarje dyshim, një ngjarje për cilën ju kishit dyshimet tuaja që në fillim, por në atë moment ju nuk dyshonit. Jo, dyshoja kur në botë. Se s'ma priste mendja, ti ishte i. Në atë intervistë që zhvilluam dhe Aleksandri, vrasës i djalit tuaj, ka qenë për krah jush, teksa fliste. Po. Kishte gjëra që nuk përputheshin, kishte gjëra kontradiktore. Po. Kur ikët nga justim, çfarë deklaroi Aleksandri? Çfarë tha kur ikët mbas intervistës që dha atë Aleksandri, sa marrëm atë aty ne, ai tha që duke ecur, ai tha që i tha jam asuaj, tha që s'ka dhënë lekët e makinës, i ka sa 1 milion sa gjajsa. Edhe unë i thash, unë e di, thashe që qënë im ka zanë lekët tësh. Po? Nuk e di se s'ka zanë lekët tësh. Zotë njësë shënë. Afrova këte, po? A i tha, po, tha, shu ka thënë gjajsa, nuk e di, thë këshu tha i gjajsa, që s'ka zanë lekët. Nuk kam kuptim kjo thashe për lekët e gjajsa shumë. Unë dhe shë djali, ku djali, thë shumë. Ta një zojmë, për pare se sa ta vazhdojmë intervjistën së bashku, do doja që të përgjithë opinionin publik, t'ju prezentonim edhe një herë për i kujtesë, qëfar ka deklaruar me 6 maj të vitit 2018, Aleksandri, autori i dyshuar i vrasjes së djalit tuaj, i cili ka qenë me ju personalisht në ambientin e televizionit Klan, kur e kam intervistuar, ndiqeni qëfar ka thënë, qëfar alibi e ka përdorur ai, dhe çfarë justifikimesh për t'i shpërtuar përgjegjësisë së tij në raport me Fationin. Ndiqje. Aleksandër Fadili. Nga jeni? Nga Peqinë. Nga Peqinë. Atë, çfarë ka ndodhur edhe na rrëfeni për mbledh azi? Hemi këthy, hemi këthy në Shkodra në Lesh për të shetë. Kur? Datis të nëmë. Kemi shetë Lesh, në Leshë, kemi arë drejtim Milotit. Kemi shetë Milot, në Miloti, kemi arë drejtim Laçit. Laç, ke fushë sportit, e kam zbret Fationin, ka mërë të shongëtën, ka delë mishit. Në qa orë? E qenë orë 6. E mbas ditës? Mbas ditës. Doli mishit, pastaj nuk po këty mu pastaj, ke këti, makina. Ku po prisi? Unë po prisi mu ke shkolla, mes ke qendrës, ke shkolla Laçin. Aty e kishim lënë takimin, edhe nuk po këty mu. I bitë telefoni, s'ma hapë të fare. Ka ra telefonit deri mjes, deri në 9 mjesit. Aty jam drejtu policisë pësaj, mjes në orëm 8 kam qenë ke policia. E ka nëra 2 policë telefonit atit, ka ra zilja, se nuk ka ka apë fare. Aty pësaj bom denoncimi, bom gjithë. Komplet, ka pasë në me vete 2 milione
600.000 lekë me vete. Që i kishte të fituara nga? Kishin fituar në furnizim, 1.300.000, ka qenë të mija, tjerët ka qenë në tim. 1.300.000 fituar? Tjerët i kanë qenë të tim. Pra kanë humbë edhe 1.300.000 juaj dhe pjesa tjetër ati. Atë, si e ka emrin e sakt dhe të plot shoku juaj? Fatjon Uzellari. Hey Zilla. Fezellari. Edhe një. Fatjon Fezellari. Hey Zillari me. Hey Zilla. Ti se s'ka shkollë. S'ka problem se sa vetëm ti më kupton, s'do shkollë. Edhe një. Fatjon Uzellari. Okay. Atëherë, prej sa vitesh nifesh me Fatjon? Një çu kalamoj. Sa vite? Bën shumë vite, kemi qenë Greqi bashke, kemi jetu në Greqi, kemi ardhur në Greqi, kemi shit bashke, shesin në për plajët, Lezhë, Vilipoj, kemi shit gjitha ne, kemi bret gjithë Shqipërinë, kemi qenë Vlorë, kemi shit, kemi bret. A ditë ju jeni njësë në mëngjes nga Peqinë? Në Peqinë. Në të ore? Jemi njësë në orëm, 8 e gjithë, jemi njësë në Peqinë. Keni lëviz në të gjithë të verjun praktikë, Shkodër, po, Lezhë, Milot, pastaj Laç, apo jo? Po, na Peqinë kemi arë Laç, na Laçi kemi shku për Shkodër, na Shkodër hemi këthy Lezhë, na Lezhë hemi këthy për Milot, na Milot hemi këthy për Laç. Pra kemi shku vësaj... herë brënda ditës në Laç? Po, po, jo mërëna ditës, s'ka qenë mërëna ditës, s'ka qenë mas 2-3 ditëve, mas 3 ditësh. Mas 3 ditë, po, mas 3 ditësh, jemi këthim Laç. Tani, ngjarja e pretenduar ka ndodhur si pas jush me datën 29 prill po, në 6 pas ditës. Po. Ju zakonisht njëtën procedurë në diqnit, pra që Fatjoni shkon të shiste dhe ti rrinë në makim? Jo, jo, shisim të dy ditëshim, a i merë dhe qongën e vetëm kishe qongën ti me ditëshim. Zhënjëri dilte për... Po atë ditë, pse ke pritin makinë dhe ka dalë ajë qësë? Unë se kam prit makinë, unë i erëm në Miloti, u kryëm në Laçë. Zbriti mori të shonë këtu, unë parkova në kinën, dola me shitë. Dola me shitë, ku erë ke makina, si shara Fatjoni akoma. Aty erë është telefonit Fatjonit, s'ma abi telefonit mo. Në qa ure e këtu ke makinat? Unë në orëm tete më këtu ke makina. Gjeron telefonit? E në s'ma grabë telefonit mo. Ndërkohë, nga ora 6 deri në orën 8, keni pas kontakte me njëri tjetrin? S'kemi pas fare kontakte. Sa telefonin mbante Fatjoni? Ka pas i Nokia. Nokia? Po. Nokia pa WhatsApp, pa Viber? Pa pas i gjohës. Po, nga ora 8 e darkës, kur keni konstatuar që Fatjoni nuk po ju përgjigjet, qa keni bërë deri të nesër më njës? Ti e mjes e më drejtu policisë. Kam kërku, kam kërku gjithë notën, për Fatjoni nuk asë mi vetë se gjeta, u drejtova policisë. Policia dhe saj, Iranë. Kur i ke njoftu familjarë? Mjesë jem fulla shumë familjarë. I ke njoftu? Po. Po, nuk i njoftove më për para se mund t'i bëje merak? Nuk i njoftove se kisha fri se mu s'te ty bitë gjose në thash të më këthete. Kupton? Të më këthete në thash gjithë nodu se bitë telefoni, e në te frik ishe se ka shmu s'ke ty bitë gjithë se në vdo më këtëve. Pasaj s'mu këtëj mjesë u dritova policisë. Dritova policisë pësaj ka marrë në familjarët dhe ti ishin për zemë, ke policia. Gjo gjo, unë i kam vëllë në ke policia, unë i kam po denoncimin e gjithë. I kam po vetë. Qa dërshon ti vetë, si shohu Fatjoni? Unë s'ka ma si lojë ndryshimi ke Fatjoni. Jo, jo, ku dërshon për njarën, ku dërshon? Qa dyshon se të mund këtë ndodhur me Fatjonin me iste në nënfrir? S'kam asiloj ndryshimi, asiloj asoj, kam frik se mund të këtë mërë në njori për lekët se ka pas me vete, në njori kësho nuk se ditë që të them. Si s'kam, në njori? Mos e kanë mërë në njori peng, mos e ka shu, kupton Sandrët, s'kam asiloj ndryshimi këtë. Së nuk plana i ndryshim se të kishin i ndryshim. Laç, kanë tentu t'ju vjedhin e herë tjetër? Mu si sandja. Po Fatjon? As Fatjon. Po shoke miq, kishit në Laçu? Ja, s'kemi pas farë, as shok, as miq. As një t'njohë? As një t'njohë.
Në i mos marrë veshë, këtë ditë që ka fationin e gjë? Ja, ja. Se pasë... Po vetë, kishte fri kur doli në atë moment? Ja, ja. Marrë dhe një suja atë ditë, si kanë qenë? Mira. Kujtë të një atë qa nuk u kanë? Asë gjë, s'pata si lojë ndryshimi, asë gjë. Doli të mamë që është dalim sa je për punë, morë i të shonë dhënë dhe, dolim punën e, asë lojë. Policia që u ka thë? Policia, kemi bo te, kam qenë gjukat, ke, na policia më kam kletë në gjukat, se më kletë i gjukat, përgori të shakosha e, se s'kejme e shkollë. E ne, ponën ato pytje, kemi bo ca, në ka bo policia ca fotografia ku kam bo në dalesën, e ne, na mi loti deri, në latë që kemi bo fotografia që kemi bo në dalesën me makinë. Me policia? Po. Asni gjurëm dhe... Asni gjurëm, asni gjo. Nuk kemi asë loj lajmë. Kishte gjithçka, Aleksandre ka deklaruar për djalin tuaj, për mbledhtas. Në atë intervjistë televizive, e cila ishte edhe një zanafil për autoritetet, sepse ne kemi bashkëpunuar edhe me autoritetet atë kohë, për të thënë që, shiko, ka një gjë që nuk shkonte në intervjistën e Aleksandre. Ndërkohë, ju po më thonit që për pjesën kur bënit kërkime dhe thoshte mund ta kenë rrëmbyer, po. Po që mund t'i kenë vendosur një pllakë dhe mund ta kenë fundosur. Po. Ku kemi ikë, që kemi ikë gjatë rrugës, ndoshta tha e kanë marrë, tha e kanë varë, i kanë vënë ai pllakë tha. Ka fundos poshtë. Ku në lumë, në ujë, në rrugës ku kalonim të ikni për Laç. Gjatë rrugës, po pra. E thoshte kryqë? Po, nuk jam unë, nuk e dija i ka humur, nuk e di ku ndodhe, se plisi për shprisi. Mena dhe të se jo kështu pashtu, jo ku e bërë, ku e bërë. E si përfëndim, i thash, a dhe dalit atë një ka të bashkë. A ku kanë arre dytë qërin të ti që nga gjaj që nështë, në nuk i më shajnë që në esë moshën një zërë, nështë të të kanë ardhën me mua, kemi pi një kape të karburantin, ku aty aik, në Peqin, ku a i kishtë larë edhe këtë makinë ma përpara aty, të këta lavëgjë, por nuk e ti një këtë tjerë. Edhe i se me i bej vetëm, qa pjetë. A i në një kohë nuk e dinte se ku ishtë isha unë që për i bej për pjetë. Edhe i se, Aleksandra, ata për një pjetë i rrështë, po. Qa ore i endarë ti me fatjonë, në Laqë. Jam darë sa rrethorës sa 6 në darë. Ok, thësh. Ku e ke lenë makinën? E kam lenë, tha, para policisë e kam parkuar. Okay. Ku e ke lenë fationin? Se ti qa drejtimi mori, thësh. Sa, unë e kam parkuar para policista, edhe fationi, tha, ka qenë, tha, tek fushë e sporti. E kam lenë të fushë e sporti dhe unë, tha, kalova në disi racionit. Për qitër, kyta, do shisti po të fushë e sporti, të një laje fushë e sportit. Pushe vjetër, e Laçit. Okej, okay, thash. Tash i thash, kur vajti ti për ta, për të takuar me fationin? Qa ore? Në orën teta. Kur kam vajti në orën teta, e kam marrë telefon fationin, nuk ma apte telefonit. Atere thash, qa bere ti në këtë moment? Se ora 8, ora 9, ora 10, ora 11, ora 12 i natës. Ti në shdo kojtë është mund të lemëroje, nenën e ti, baban e ti, policinë e kishe hapër, me që më thua që e kam parkuar të policia, edhe po më thua që fationi humbi, të shi thash, qa ke berë ti në këto, këtë natë, ke pritër gjumë, thash, si që po të tregoj ty, kështu e kam të dhe ty. Jo, më thash, nuk kam pritër gjumë, thash, po a i thash, unë kam vajtër në kazino të Laçit, a i kam kërkuar, thash, sa i lose bigjosa, edhe me ndova tha që mos ta lemëroj nënën dhe baban për arsye se nuk duhet të shqetësoje sa për arsye sa se ai lose tha bigjosa. Atëherë sa shuna të nesmen ti pse se lemërove? Po më vajta në polici. Si vajte ti në polici thash? Pa prindit, pa lemëruar nënën, baban. Ti një numër telefoni të Fatimes e ke? Mamas Fationi? Po thëm. Të babaj ti e ke? Të nënës tënde e ke? Të babaj tënde e ke? Pse si lemërove? Çfarë ju përgjigj? Po jo, tha, unë ta kam lemëruar gjajën e ku dion shpliste dhe ka lemëruar Fatimin në drejtim të këtyre. I tha, shiko,
ti mos më drith mu, i thash. Po unë do të themi diçka, i thash. Që nuk ke shanse ti që ta parkosh ti për para policisë makinën, për arsye, i thash, sepse ti ke kamrat e policia, i thash. Një, e dyta, to do zbardhet, i thash. Po më tërgo të vërtetën, thash. Qa ka ndodhe me Fationin? Po jo, thash, një, thash, unë s'kam zdi gje, unë e kam lena ti, e kam kërkuar këtu, e kam kërkuar atje. I thash, ti për mua, je vrasës. Ja the aty. Po, ja thash. Bash nuk u shëritet. Po, po. Unë mendoj që ti je vrasi Fationit. Pse s'mund të them që ke vrarë ti Fationit dhe ke zhdukur? Po ti do na tregosh çfarë tha? Të vërtetën, i thash. Absolutisht, po unë nuk të njoti kush je tha. Kush është ky, i tha atyre njerëzve vet, atyre djemve. Kush është ky tha? I tha ata, ti do të dish, i thash, se kush jam unë. Unë jam djali Xhanxhait Fatimes. Njoftimin që kam marr, djali mua kishte 3 ditë që kishte ikur nga shtëpia, që ishte bashkë me një shokun e vet, që e quajnë Aleksandër Fadili. Se këto të dy shesin tyla edhe tërtaf. Mor para se të ikte në për tregti për të shitur në ande, mor një bank ke vizion fundi. Ke jo Elbasanit, mori një bank. Mori kredi bankare. Kredi bankare, me tha baba, unë po marrë një kredi bankare. Nga shumë? Dhe prej 5 milionash, të vjetra. Që bëdhe të rekti. Tha do marrë makinë, tha do marrë në malë dhe do i ki bashkë me Sandri, do i ki punojmë të shesim. Mire babi o dini, tha shqy o dini vjetra shumë. E gjatë, e bërë e këte, mori, edhe o nisën. Mori furnizimin nga Elbasani, shkuan direkt me këte. Se s'kishë shofer. Sa data jenë njës me? Nga data, ditën e parë që e shumë mori funizimin e qatë, e shumë keni ikur ju, ku që ikur për funizim. Jo, jo, ka që isë. 27 kemi mërë funizim. 27. Kemi mërë në Elbasan, kemi mërë në Tiranë. Po, nuk keni këtë në peqin më. Jo, kemi këtë në peqin, kemi në me datë, sa ka qenë data nuk e di se si jemi nisë. Se ne jemi këty pastaj, masë sajt, kemi ike ne, kemi qep tyle në pëshinë ne, pastaj jemi këty për. Masë zidin të punëzimi të një. Kjo ka qenë, ka marë punëzimin këtë datë 26. Dy ditë morën punëzimin në Elbasan edhe në Tiranë, kanë marë punëzimin në Elbasan edhe në Tiranë, nga aty kanë shkuar edhe në pëshinë. Duhet në tregosh ku kanë qenë pozicionuar Aleksandri dhe Fationi në makinë, si pas policisë dhe ekspertizës. Ku ka qenë i ullur autori i kësaj ngjarje? Atëherë, mund të vish? Me sa unë kam dëgjuar edhe kam pyetur, pozicioni i Aleksandrit Fadilit ka qenë kjo këtu, sepse ai ka qenë shoferi i makinës, Fationi nuk ka pasur patent. Ka qenë kjo. Flitet që çuni është gjaku i shumë të zgjetur mbrapa sendilës. Ta? Mi fjallë, këtu ka qenë çuni. Ku e ka goditur makina, po për jashta atë e di Aleksandri. Ndërko, makina këtu ka shumë meri manga. Shohim që nga në një gjendje shumë pjesë. Makina? Tani, këtu ku je ullur ti dhe këtu ku jam ullur, kemi edhe një video të më përparë, shme ditë më përpara, ku makina si jep Aleksandri. Po, makina shlarë dhe dhe pasagjer është një pijuaj. Po. Ndërko makina në pronsi kujtë është ky Volkswagen? Fation Fejzullarit. Të një pituaj. Po. Jo të Aleksandri. Jo. Po Aleksandri e përdorte kure ka sjellë tek televizioni Klan? Që ja kërkuat ju po, që të vinë dhe tjep të një intervjist? E ka përdoru makinën, e ka larë kushe disa erë makinën. Para se ta sjellte në Klan, a? Para se ta sjellte në Klan. Dhe pasi është sjellë në Klan dhe e kemi filmuar ne, është larë përsëri, por pastaj e ka gjetë ekspertiza po, gjurmët e gjakut. Me gjithë është larë, e ka gjetë gjurmët e gjakut. Gjurmët e gjakut kanë qenë këtu, të pasyre, thonë ju, në dy sendirje dhe në pjesën... Edhe të kuadri i... Pasme, dhe në kuadrë. Edhe këtu, në këtë pjesë. Pra si duket,
ka patur shumë plagë nipi juaj. Për sa kohë ka pas kaq shumë gjurmë gjaku? Sa kam vërtetuar unë, që am ka fol motra mua, që Fationi ka pasur shumë mall me vete. Mall perde. Perde, ëh? I kanë pas të po, në bagazh? Ditën që do nisësh Fationi me atë, i ka thënë ti jamës, mama, më gjej 500.000 lek borxh të marrë Aleksandri material. Perde, sepse Fationi i ka marrë këtë xhaxhaj i këtit. I mirë të veresie, ta themi në gjumë popullore kështu. Edhe kur shiste mallin, ja kthente. Tani këtu dalin 2-3 verzione. Verzioni i parë është si ka mundësi xhaxhaj nuk i ka dhënë nipit vet material për të shitur, perde dhe diçka tjera nuk e di se çfarë shitën ata. Por është detyruar e jema e Fationit, motra ime, të marri 500.000 lek borxh edhe t'i japi Aleksandrit. Shkoj kjo gjë. Nga i bëri Aleksandri 1 milion e gjysmë edhe 1 milion e gjysmë. Ky 1 milion e gjysmë Aleksandri 3 milion lek, ka mbledh perde? Po, është vërtet sepse aty ka folur. Është intervjuaj që ju keni bërë prej parë me Aleksandrin. Zonë këto i mbante për syrin e keq djali? Po ka marr makinën e ka gjetur. Këto, ha, dhe nuk i ka lëvizur. Jo, si ka lëvizur. Makinë. Vetëm një kukull vuni ty, atë kukullën e gocës të parën, e vuni ty e vajzën. Kukullën e gocës. Po, një kukull vogël të parë. Kjo është makina krimit, zonë tash. Po ajo është normal. Tani po këto sendet këtu, të kujt janë? Do afrohesh pak? Ka qenë makinë brava. Të kujt janë? Çunit. Ë? Çunit. Vjen zëri zonjës? Ma nxjerr çik çantën. Okej. Okay. Jep çik çantën. Me çik çantën. Fationit. Të Fationit, ha? Syzet. Po kjo? Është e gocës. Është një nusk. Nusk. Kjo është për cigaren. Kjo? Janë perdeve. Ë, të perdeve. Po. Jan po çik çip të perdeve. Okej. Okay. Po këtu ka shumë aspekte të jashtëzonë, mos më hik, të lutem. Po këto janë llogari 255 minus 232. Ka fatura. Ja, ka edhe këtu pastaj. Fatura tjera. 76.4. 96.4. Këtu Fationi, ha? Fationi Drini si shkru, Metoni. Kush është? Metoni është xhaxhaja ditë. Edhe ky person Fationi, Juli Metoni Ariani. Kjo është një faturë pagese që ka bërë. Kjo është ajo, ha, kaq është. Kaq është. Po? Faturë pagese, prit. Këtu shkrimi Fationi nuk ka pasur. Jo, s'jan faturë. Si? Këtu Fationi këto shkrimi nuk ka pas Fationi. Nuk janë shkrimet e Fationit këto? Absolutisht. Ndërkohë kjo është një faturë e marsit 2018, zonjë. Po ajo është e makinës, do këtë bërë në i pagesë, nuk e di. Në Elbasan. Ka, do këtë marë mali. Tyl perde. Po, 130.000 lekë, thotë tu. Ka marë në Elbasan. Shikohet, lutë? Kjo që është? Tyl perde. Po, 1.300.000. E qëtë parë mbushje? Rruga 25 nëntori, Elbasan. I ka blerë këto? Po, po. Këtu është një sked, një numri telefoni Vodafone. Ndërkohë këtu janë perde me porosi në Elbasan. Që i merte me porosi. Po. Zoj, po, a mund të ashtu kjo është e mund ta ulësh pa kokën që të shkapë dhe kamerë. Po kjo shamia, kujt është? Jo, nuk është e çunit. S'mban çunë shami. Nuk kam vetë kurrë. Hm? Nuk mban të çunit. Po kush përdor dhe shami? Nuk e di. Nuk është e çunit. S'mban të kurrë çunin shami. Shumë pjesë. Shikoj gënt. Këtu duken dhe gjurmë si gjurmë gjaku, ha? Po. Po. Gjurmë gjaku duken këtu. Kjo është gjurmë gjaku. Ha? Se po është me gjurmë gjaku. Në dy vende. Gjurmë gjaku është. Si ka mundësi zonë? Po mirë.
Okej. Shifini, shifini. Shikoj? Jo, nuk është djali tim. Ajo gjithë gjurmë gjakut. Shikoj? Djali mbante një çan përpara dhe mbante fazeleta. Kjo është gjurmë gjakut. Hm? Nuk e di se është kontrolluar në ekspertizë apo jo kjo lloj shamini. Edhe unë jam shumë i mbindur Spartak që nëse makina kontrollohet përsëri nga e para, s'ka të thotë se sa vite ka. Gjaku gjetet përsëri. Lesh që s'ka të thotë ajo është gjetur nga DNA-ja e motrës. Përputhet ADN-ja me gjakun e çunit. Edhe personi dash bër pyetja, a ka mbajtur peshk në makinë, a ka mbajtur mish në makinë, a ka mbajtur diçka të therrur në makinë? Ai ka ka pohuar jo. Dalim. Edhe ka pa. Prit, ja shikohet, lutem. Shtëpi kam gjetë çerçaf me gjak. Ja një sekond, ja se do dalim zë. Të dalim ze. Të lëviz. Tani dalim nga makina se këtu e pas kanë mbuluar me rimangat. Cila është e vërteta e kredis? Kur e ka marrë kredin dhe për çfarë shumë të bëhet fjalë? E para 2 muajsh e kemi marrë. 5 milion. Kemi marrë. Të blejmë makë, makinë, thaj dhe makë. Po? Edhe kështu. Tani, i ka kuj që e 5 milion lekshin? A mund të nga shpjegosh? Blejmë makinën, morë dhe madhen. Makinën e ka marrë 1 milion e 700 mil. Po? Mësani ka shpjetë e bankën e, si ka pasur qa lekë në bankë, e mësani lekët e tjera, mori mallin. Ndryshe nga shoku i të zhdukurit, Selena shprehet se Fationi ishte nisur që prej 22 prillit drejt Shkodrës dhe Lezhës për të shitur. E bilesë kë ke marrë mallin për të fundit ka qenë me mua. Ku e keni marrë? Te medreseja. Me gjithë shokun, mori 1 milion Sandri, 1 milion Fationi, shkovën 500, mua mësodon këtu, shkovën 500 i qepën, u këthyët e nesën Fationi me datë 22 prill edhe iku. Po, për intervjistën, që a tha? Kishte, dhe thandu i shenë që japë tani që do të anëzje i media mund të gjendet, apë thandu i një rrugës kur ikët për 500 prapë? Jo, a i nuk sa asin gjë këtë thaj, a i do këtë ndhe këtë në kumarëta, edhe do këthet prapësa. A kishte ndonjë siklet, Aleksandri, kur erdi tek televizioni Klan për dhe një intervjistën? Shumë, kishte shumë siklet, ishe shumë në atë, si ishe bësi të tërbumë. Qa tha, zdonë të vinte fillimisht? Jo, nuk donë të vinte. Asë ke ju, asë tek policia, po është e madhja. Po, qa tha, nuk dua? Jo, se nuk shkojte e masi vend, tha, se unë e kam kurisë të këtë gjerët. Si kam kurisë? Po, tha, ke unë do gjithë në gjithë gjerët, ke unë do gjithë në gjerët në kurisë. Zdonë të vinte tjerë intervjistë? Jo. Kush e bindi që të vinte? Po, unë i thash, edhe im shoj. Të pak në shkojmë, të dalim atje, se isha dha, mos e gjejmë. Me këtë kuptim kam, ja kam bush menin atitëm. Përse erdhë nëna e ati me vete? Përse erdhë? Nëna atitë erdhë se Aleksandri do të mamën e vetë gjithë më mrapa. Pse? Po ku du, se që kishte? Do mjem një qunit gjas me vete unë, me gjithë burin, a i tha nuk marrë asë njëri mrapa, tha përveç mamës time, tha. Po në gjyqë keni qënë? Kam qënë në gjyqë. A i ka reaguar në antët, nuk e kam berun, nuk e kam berun, po gjithë si përfundim, ka dar një detaj që ky, në basë një vit e gjusëm, po në gjukat ka reaguar që, si që thosht e gjukata, që ti me tabulat e telefoni, që ti ke qenë në Kamps, edhe në pa? Gazë Italia, ka lëvizur gjithë natë. Të këtës e Kamps? Të këtës e Kamps. Gjithë natë ka lëvizur me makinë. Me këtë makinë. Si përfundim... Qa ka të thënë si justifikë? A i tha që unë kam një... Kam qenë, vërteta, kam qenë, tha. Po, i tha i prokurorin gjukatë, pëse ti, i tha, nuk hap gojën, tha, të plasë, tha. Ku ne kemi kërkuar tërkos që ti, në antë tabulateve, ke qenë në Kamsë. Gjithë në antë. Po, e pra ne? Po, tha, kam qenë, tha. Po, pëse si të regojën më përpara? Po, tha... Unë kam qenë të dashur e ime, tha. Kam vajtër tek e dashre ime të natë, në orë një natë. Si ku e kishte të dashre? Në Kamsë. Si ka mundësi, tha, që ti tha e pas këtë dashre në tendre, edhe në orë një natë i shkosh, tha pa i lamëhoj një telefoni. Po mirë, dashre ti kishte shpinë Kamës? Me pretendimet e ti të pothot. Kisha një... U identifiku e dashre? Jo, absolutisht, këj nuk të regonde.
E nxori për arsye se tha që nuk mund ta konfirmoj, ta nuk mund ta nxjerr në detaje, se? Sepse tha unë nuk do ta shkatroj në familje, tha. Edhe burri vet nuk di që se është e martuar. Edhe i shoqi saj punonte në fshesën komunale. I bën ta pyetit që si i shkove ti pa bën një telefonat personalizë zonjës. E kishe lënë derën hapur kasile për ty, tha, apo jo, se kam telefon. Si, tha, mund ta lej derën hapur zonja, tha, të presi ty, tha, në orën 11, kur është me një burrë në krah. Të paktën na tregu, tha, me detaje, ja tha, na tregu që ku e ka shtëpinë zonja. Vemi të shoqërojmë, të çojmë atje, tha, dhe na tregu vetëm shtëpinë, jo, nuk e bëj publike, tha. Dhe aty ngjecë nuk tregoj. Makina është e juaj apo jo? Makina është e djalit. Gjithë si jepte aji? Po. Makina është e djalit, e mori si shofer. Edhe, kur mori të quni bangën, bleu malin, bleu dhe makinën. Quni më tha, mua Fationi më tha, oj, ma më tha, më duhet tha 500.000 lekë, të shkojmë tha... Do shkojmë tha ke Lushka, tha, ke Fati, tha. Po. Të marim 500.000 lekë borç, tha. Se ja marru lekët, tha, këtit, tha. Sa është keqe nëna, ma më futë cikletë, sa është kam aborës për ty, sa është do marë, sa është për Aleksandrin. Nëse shkum, na dha zonja, lekët, edhe ja dha lekët atit. Një me, këtu e kanë mua, nuk dim gjë, thonë, ase jema dhe ase jatit, për punë e lekëve. Ku i beje aji zotë një lekët, njësoj me qunin lekët, kur qunin mori gjithë të madhe, aji me 500.000 lekë madhe, ku i bërë 1.300.000 aji. Edhe 1.300.000 bërë një qunin im. Edhe ku lekët, që marka këtë qunim lekët atita në portofol? Nuk i ka qenë zotit ti në mas lekët tua? Pas... Pëpse e menon, thashe, ka që i for që nga Fationi mante lekët tua, thashe? A i keni dhënat të Aleksandrit ndo një dyshim se a i mund t'ishte vrasës si gjatë atyre ditëve? Po, unë kam dhenë shumë dryshime. Ja ke thënë që mund t'jesht ti që ta kesh vrarë? Po, unë i kam thënë, i thash këshu, Sandri, thash, ti je e i thëshën që ke qenë para mrapa, se një tjetë njeri me ju nuk ka qenë thësh. Të lutem thësh, më të regohë ku ma ke lenë quni thësh, ku e ke futu quni thësh. Pak të kemi një varë të qaj thësh. Bili kam qenë me shifin e krimit dhe me prokurorin, në kathirë ati balafajqim. Uri kokën dhe qau pëtha më vrit mua. Kusht të fakt? Aleksandri. Si më vrit mua? Po, tha më vrit mua. Unë s'kam hartë për të vrarë ty, për në kërkoj djallin i thësh. Me ty qenë para mrapa thësh, Sandri thësh. Edhe telefonin e math, ja kanë kërkuar unë atit. Dhe i thash, Sandri thash, Fationi ka pat një telefon të math, thash, ku e ka? E ka mu në shpi, ma bitë që i këtë nënës, thash, telefoni, thash. Kjo ishte në basi dhe ati intervistën? Po, po, mas. Në bas? Mas, mas. Pra dhe në atë moment, ju nuk e dinit që a i kishte Aleksandri, autori kishte telefonin e djallit tuaj me vetë, dhe se kishte dekarua. Unë kam ndryshuar vetëm ku ka pur atë... Telefonin edhe gësherët. Si gësherët? Gësherët, i thash, gësherët ku i ka? Më tha, tha, i ka tha me vetë, tha. Si, më bante, pa i pretendon se... I ka marrë Fationi me vetën qam për mbrojt vetë, për të mbrojtur vetën. Si ishte trim që unë ime do vriste rëpë. A i dy para shpirt kishte. E i thasht, keqe nërën, thasht, ka ngellë ndorë, thasht, pak më të regonë nërën, thasht, unë. Kini qenë shok, kini qenë vlezër, thasht, kini honë, kini piri, thasht, unë. Me i veni në rritë, thasht, pak më të regonë nërën, thasht, unë. Qa tha? Unë nuk di gjitha, i tha. Unë s'kam po gjitha, më vritë mua, thasht.
çuni, du Fationi të kemi një varë të qaj. Të këtë fëmija vetë të qaj. Keqen. Se më dhe mami, o gjyshe sot, nona sot, ku babi sot? E kërkon, e kërkon. E kërkon, për zotin, e kërkon. Ku babi? Babi, do visë është një migrim. Nuk ka internet, se mësë është largë në mali, se muna. Një ditë më tha, më thoi, oj, nona, sa unë e kuptoj, sa që babi më më kanë vrasë. E kupton. Sa është kjo vajza? 5 vjet. Da për 8 vjet. Vajza është aty. Sa të pikini tjerë zën? I gocë kam. Dhe i gocë. Nuk e ditë keke në, nuk e ditë që të vejali që unitet, nuk e ditë. Buri për më të shmenet, për më tërbohet pas fotografive të keke në atë me... Për më tërbohet. I thonë, ku e kam djali, ku shme ka varë djali. Ku e kam djali, thot. Delë për rrugë të Beqirit. Tërbohet, ikën na xhamia në shtëpi, na xhamia në shtëpi ku shkoi ka puna në orën 7:30 punoi kefshesa e gjemi fotografi duke qar. Aleksander Fadili është dënuar dhe nga gjykata e apelit me 25 vite burg. Ai ndërkohë ka bërë rekurs në gjykatën e lartë ku kërkon pafajësi. Megjithëse ai s'ka dhënë asnjëherë shpjegime të vërteta dhe të sakta për çfarë ka ndodhur, përse ai kishte gënjur, përse ai kishte dhënë një version i cili nuk përputhej me të vërtetën. Ai kishte thënë se gjatë datës 29 prill të vitit 2018 po e kërkonte shokun e tij në qytetin e Laçit, në kazino dhe në zonën e Milotit, por në të vërtetë tabulatet telefonike provuan se ai nuk kishte qenë fare në zonën e Kurbinit në atë periudhë. Megjithse ai pretendonte se shoku i tij ishte zhdukur pas ditën e 29 prillit, teksa ishte larguar për të shitur perde në makinën, të cilën makinën në pronësitë të Fation Fezit Llarit, të cilën ai e përdorte, pra Aleksander Fadili u gjetën gjurmë të shumë të gjaku dhe pas krahasimit të ADN-s me nënën e Fation Fezillarit u provua se gjurmët e gjakut ishin të këtij të fundit. Pavarësisht këtij fakti, pavarësisht provave të shumta të tjera që prokuroria ka siguruar nga hetimi, nuk është arritur të provohet asnjëherë se ku është trupi i Fation Fezillarit. Familia ka akuzuar dhe gjagjallarët e Aleksander Fadilit, të cilët kanë qenë në të njëjtin udhtim me një automjet tjetër. Aleksander Fadili refuzon të tregoj se ku e ka fshehur trupin. Dhe është një pikpyetje e cila rëndon mbi familjen e viktimës, të cilët dëshpërimisht sot kërkojnë trupin e djalit mbi gjithçka tjetër. Një histori e cila nuk përfundon këtu. Sepse javën e ardhshme, ne do sillim pjesë të tjera të kësaj dosje për të kuptuar më shumë se në çfarë rrethana dhe dinamika u krye kjo vrasje dhe se si u tentua të manipulohej hetimi dhe procedimi i kësaj çështje nga Aleksander Fadili, i cili në intervistën që më dhanë atko, 6 ditë pas humbjes së gjurmëve të shokut të tij, u kujdes të thoshte se ishte ai që e kishte denoncuar, ishte ai që e kishte marrë iniciativën për të vajtur në polici dhe se shoku i tij mund të ishte rrëmbyer nga ndonjë person për shkak të borxheve, për shkak të bigjozit që luante apo për ndonjë arsye tjetër. Ishte ky emisioni Uniko dhe për këtë të hënë. Bashk do shihemi javën e ardhshme.